Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni skandaloze. Pse drejtësia e kapur nga politika, shumë procese të nisura ndaj kryetarëve të komunave dhe ministrave për korrupsion po i zvarrit dhe po i hedh si të paboaza. A e kanë nën kontroll të plotë sistemin e drejtësisë mafio-politikanët me mafio-oligarkët dhe strukturat e shikut? Apo rritet vëmendja ndërkombëtarëve për të reformuar nga e para sistemin e drejtësisë e prokurorial përmes vettingut? Lexojeni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosova sot.